duhet ta dënoj këtë ngjarje që djali i tyre ka bër? Çfarë qëndrimi duhet të mbajë familja e Naimurselit? E dim që tashmë familja Liridona Adema e kërkon drejtësi për këtë ngjarje kaq të madhe dhe deri më sot nuk ka reaguar për absolutisht asgjë, por beson tek drejtësia dhe shpreson që drejtësia të bëj punën e saj. Të pikëlluar pafundësisht nga ikja e vajzës së tyre, të pikëlluar që nipri tashmë ka mbetur vetëm, ata duan vetëm drejtësi. Por a duhet që dhe familja e Naimurselit ta dënoj këtë vepër kriminale, sepse në një farë mënyre janë dhe niprit e tyre, që tashmë ka mbetur pa nënën, sepse fëmijët e Liridonës nuk porin më, as me ata, por as me familjen e Liridonës, por i mbështeti Suedis. A është e domosdoshme që dhe familja e Naimurselit të mbajnë një shëndrim dinjitos që për hir të fëmijëve, ata të flasin me gojën e tyre dhe ta dënojnë këtë krim, sepse hetimet vazhdojnë. Por me sa duket Naimurseli i ka krahët tepër të ngrohta, drejtësia nuk po vjet ende në vend dhe mund të kërkojë shumë kohë për ta bërë këtë gjë. Shpresojmë që të gjitha të vërtetat të zbulohen dhe të marrë fund një herë mirë kjo çështje kaq delikate, siç është vrasja e Liridona Ademaj, e cila tashmë prej 2 muajsh po arrin të komentohet shumë, jo vetëm në Kosovë, Shqipëri, po kudo ku ka shqiptarë në përbotë.